shtëpia. Unë nuk rjem, kërkoj se gjej vajzën dhe njoftoj policinë. Policia gjeti vajzën, edhe vajza kishte treguar që papa e kishte përdhunuar. Unë shkoj në polici, atje i marrë vesh. Të gjitha, vajza i thot të gjitha, që e kishte periati. Sa vjeç është vajza? Vajza është 12 vjeçë. Ju keni kuptuar diçka? Ishte goca me ju që diçka nuk shkonte me marrëdhënien me baban? Goca nuk më thoshte mua, në fare. Goca vetëm ishte acaruar, si është me vlezin me motrën, kur i ndaja i thosha të keqe mami, zemra mami, du së zi me motrën me vlajnë, më thoshte mua i ka ndeu, thoshte edhe fëmijëve nuk të kërgoj. Vajza kaloj në depresion, sa u të lërgua në Panesa, edhe kështë vetëm të një komëshie këtu. Kjo komëshia e kështë marrë, e kështë dhe në bukë, e kështë që brenda, edhe dhe këta kështë lajmëro policinë, që ka artë një vajzë këtu. Edhe vjen policia më lajmëroj që e gjithi vajzën dhe në tharet polici. Shkojmë ne mua më rasti bombë kjo. Të gjitha i mora vesh ati që jati më hirtë që për në vajzën. Një pyetje që të sofat dhe firë për kutesës. Juve thatë që bashorti ju e kështë përdhunuar. E kështë përdhunuar dje apo disa ditë më parë? Vajza kështë deklaruar që i kështë përdhunuar edhe në para dhe që 5 vjeqe në Gjermani unë nuk dija më gjë. Kur i mora vesh atje më rast një bombë, tani vajzën më kanë shteti, më ka quar në Tiranë për rehabilitim, se vajza kaloi në depresion